detaje në lidhje me këtë ngjarje dhe sigurisht do ju informojmë. Ndërkohë që pas zonës ju është ushtruar mbi ta, dy personat pra çifti i lidhur në banesa ka patur nevojë të shkojnë në spitalin e Sarandës për ndihmë të shtuar mjekësore, apo aty kanë shkuar mjekët e urgjencës dhe i kanë ndihmuar? Në fakt, edhe pse janë dhunuar nga tre të rinë, këta dy të moshuar nuk e kanë parë të nevojshme për të shkuar drejt të spitalit për një ndihmë nga bluzat e bardha. Ata thjesht kanë lajmëruar policinë për të shkuar në banesën e tyre dhe janë duke dhënë dëshminë për policinë për të arritur në gjetjen dhe këtyre tre personave. Po ndërkohë gjendemi në këtë gjendje shtetërimi kur pothuajse të gjithë qytetarët janë nëpër shtëpitë e tyre, është e çuditshme se si grabicit ka marrë guximin për të shkuar dhe për të përthyerjen në shtëpinë e çiftit të moshuarve. Deri tani ka ndonjë dëshmi nga fëmijët e tyre që mund të kenë dëgjuar zhurma apo të kenë parë persona të dyshimt, apo ende nuk kemi një raportim të tillë? Në fakt është një ngjarje e minutave të fundit, nuk kemi ende detaje në lidhje me rrethanat e ngjarjes, rreth identitetit të këtyre tre personave. Policia është duke kryer veprimet e nevojshme dhe ne sapo të kemi informacionet e para do ju përcjellim. Ndërkohë, përsa i përket situatës së koronavirusit, pas shpinës tënde Silvi unë shoh shumë pak lëvizje, shoh një rrugë të braktisur. Si janë sjellë qytetarët e Sarandës në këtë situatë? Ajo janë bindur akteve normative të qeverisë për kufizimin sa më shumë tjetë mundur të lëvizjeve të tyre në rrugë për mos daljen pa arsye të domosdoshme? Me sa duke gjobat e vendosura në mas, për shkeljen e këtyre masave kanë quar në një ndërgjegjësi masiv mund të them të qytetarëve të Sarandës, pasi edhe pse aktualisht jemi në një fash orari të lejuar për lëvizje, sërish në rrugë kemi shumë pak lëvizje si të këmbësorve, ashtu edhe qarkullim të automjeteve. Pak më tej kemi një trup policie e cila është duke bërë kontrole, duke ndaluar dhe verifikuar çdo person i cili është duke qarkulluar aktualisht si me makinën e vet, por edhe këmbësorët. Edhe pse jemi pra në një fash orari të lejuar për të pasur lëvizje. Të falenderoj shumë Silvi për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ne të presim që të lidhesh sërish me ne për të dhënë informacione të tjera në lidhje me grabitjen e çiftit të moshuar. Punë të mbarë edhe ty, të nderuar të rishikues, ne ndahemi nga gazetari jon Silvi Sulaj në Sarandë.